mendon se një proces biologjik të folurit për ciklin menstrual mbetet akoma një temë tabu në vendin tonë. Të flasësh për këtë temë në familje konsiderohet turp. Kjo temë nuk flitet me meshkuj, e asësi me vëllau. Diskutohet mes motrave e shoqeve, por edhe atëherë me emërtime të tjera sa të çuditshme, aq edhe shisharake të tipit si tezet, ato, mujoret, kuqet e tjerë. Nënat konsiderojnë se duhet të flitet me vajzën, por baballarët mendojnë akoma ndryshe. A keni vajza? Po, tri. A mundesh me më tregu sa herë ju ke ble peceta rreth ciklit menstrual? Nuk ka ble shoqe, s'ka pasë në vojnë. A ke ble se du ndë njëre me to? Kemi një shoqe, posë në vojnë, jo. E pse? Po nuk e di. A me ndonë që duhet edhe babi mu për qi? Duhet, në shtetë. E pse nuk e bojnë të na, e ki ndonë një mendim? Po, jem shoqëri patriarkale, alo, alo. Kam bisedu më herët, tani është rritur ajo, është veç nan me dy fëmijë, po kam bisedu, po, ku ka qenë e vogël, normal që është dashur me bisedu. Unë jam me profesion motër medicinale, kam pas shumë më lehtë për me bisedu me vajzën, po krejt normal, ka koha e... I porosis gjitha nana që duhet pa tjetër me bisedu me vajzat vetë, është krejt normal, kjo është një ndihmë shumë e madhe dhe për vajzën, se është diçka e re për to. Jo. Pse? Se këto hera të punë nuk jenë përdojë pare. Pse? Nuk e që u përkërkosh. A me ndonë që u duft me bisedu? Po ndashta u duft me bisedu, ndashta u duft me shtje dhe lënë dhe për shkolla me ditë ato, se si ato me i përdojë ato gjona. E tash për shembul nëse të kishë arë ty koha me pas një vajzë edhe une a kisha mujtë marë me të drejtu, baba mund është më shku me mi bleni parë për ceta? Jo. Pse? Kishë arë keqë. E pse keqë? Se kështë arkes. Pa tjetër se dohet më bisedu. Pa tjetër se dohet. A përdor një terma, nëse përdor një terma, kur bisedoni me to cilat jon? Pa zakon është e mojore, cikli menstrual. Këto, s'kam të shka një terma ma special se më i me përdor. Nuk është tem tabu në familje tonë kje. A ki bisedu ndë një herë me vojzat e tuja rrëth ciklit menstrual? Ja. A ju ki blinë ndë një herë ulloshka ose peceta i gjenike? Ja. Asë dhe njere? Ja. A me ndonë që je duft me bisedu me to? Unë bisedoj me qik, një qik e kam. Po. Po bisedën e kam të mirë me qik. Bisedën e kam të mirë. Po. Po nuk bisedo një rrëth për shambull qështjeve higjenike të një femënës që i ka? Ja. A me ndonë që tem tabu të na? Qysh? A është tem tabu të na në Kosovë? A mendon që duhet edhe babi edhe nana me umar me këtë pjesë, me vajzat e të në? Për punë të mremsh me qikës, jo. A kështu bisedën e kam të lirë me qike me? E pse jo? Pse ja? Pse më... A mbare? Mbare. E pse mbare? Se mbare, mbare. Pse mbare, mbare? Pse, që të me thome? Po kur gjoj, nuk është kur gjoj keqe. Jo, është sa natyror që i ndodhë krejtve. Po jo, mu më vje marrën. Okay. A me ndanë që du të me ndru? Unë e ja. Po, mërë që shja. Qëfar terma keni përdor? Po, kemi përdor terma që shduhet më gjithë, që shduhet ato më gjindë. A kam pas lirin vesh me ty si nana, apo edhe me babin? Na jem, edhe me mua dhe me babin. Se na, na kemi punue, kemi dit me një spjegut gjitha. A me ndonë që është ende tim tabu në Kosovë? Me ndoj që po. A duhet me ndryshu? Po duhet me ndryshu, që shja. Femna duhet, me, si dhe mas nana duhet me dit me këshilue femna të vajzat të tyre. Këndë një mesaj me ju jemë, edhe nonave, po edhe babalorve në këtë rast. Po, mesajë jemë... Kërë vishë nona, për është edhe babi. Mesajë jemë është që dy prenderit duhet të bisedojnë me vajzat e tyre dhe me djemë, si të silën në pubertet.
Edhe ginekologu Berat Krasni që e pranon se kjo temë është akoma tabu në vendin tonë dhe nuk flitet në familje. Si pas ti, kjo bën që vajzat e reja të mos jenë mirë të informuara për këtë proces biologjik dhe të fshehin atë që po ndodh duke u informuar vetëm nga njëra tjetra. Realisht, në bazë të punës edhe provojës klinike dhe me pacientët, kemi vrejt që shumë jenë të pa informuar, dhe me thonë rreth ciklit menstrual, rreth fazave të ciklit menstrual, por e qka është edhe me rëndësishme që është ende si temë që fshehet, do me thonë, sidomos të vajzat e reja, kur futen në periudën e pubertetit, apo në paraqitjen e ciklit menstrual, dhe shumë herë, shumë pak bisedohen edhe prind me vajzat e tyre, për shembull rreth ciklit menstrual, dhe shumë herë, shumë vajza, do me thonë, ma tepër marë informacione nga shoqet e tyre, se sa nga vetë prindit, do me thonë, për këta. Me gjitha të, në përgjithsi, fshifet, do me thonë, si cikl, dhe në këtë rast shumë herë përseritet me fjalë të ndryshme duke e fshihur, do me thonë, si cikl menstrual, dhe kjo nuk është mirë të bëhet si temë, do me thonë, të mshive, sepse problemet më të mëdhaja, ginekologike, të femra, do me thonë, janë si rezultat të cikl menstrual. Çdo çrregullim që ndodh në përgjithësi në problemet ginekologike që janë ndërlidhen me ciklin menstrual. Dhe normalisht që femra, do më thonë, duhet kënë ma shumë informacione. Ka pas raste kur nuk kanë deshtë me qujtë në shasit ciklin menstrual, ose kanë qujtë me terminologi, dhe shumë herë doshta edhe neve na detyrojnë, se shumë herë kur ne thejmë kur ka qenë ciklin menstrual, mbesin të habitës se ndoshta dhe si temë nuk e kanë ndëgju, po flasë për gjenatat matë vjetra, ndërsa gjenatat e reja dinë si temë, por se hezituin me dëvërtit me shfaqë si informacion ose me thonë si terminologi me një fjallë, për faktin se ndihen ndoshta si e ka një falë, që me thonë si stigma ose si me thonë ndryshe, për faktin se ndoshta nuk është në bisedu një aftushëm, edhe nuk kanë qenë shumë të hapur, ndoshta dhe print e tyre, qysh në periudat kur veç është paraqit cikli menstrual. E habitshme është se kjo temë nuk flitet as mes shifteve. Ginekologu Krasniqi zbulon se tek vizitat që realizon mes atyre që dëshirojnë të bëhen prindër, shiftet janë shumë pak të informuar rreth kësaj teme. Shiftet e reja vinë dhe diskutojnë dhe nuk kanë informata mjaftueshme për ciklin menstrual, sidomos edhe gjinia maskullore normalisht nuk kanë informata fare për këtë. Megjithatë, nuk është për të fajsuar ata, por më tepër, do më thonë, femrat ka njëherë nuk arrinë a me kuptu qysh ato për vetë i ka dhe nuk arrinë mjaftushme me pas informacione. Cikli menstrual i ka të tri faza. Faza, do më thonë, prej ditës partë kërë paraqitet gjakdevja ciklike, do më thonë, i kemi fazat e ciklit mitror, ku mitra kryen ndryshime, por edhe ato të ovarial që paraqitet ndryshime hormonale, dhe në këtë formë, të një femër, do më thonë, kemi ndryshime dhe të gjendjes emocionale në për të gjitha fazën. Dhe normalisht që informacionet, normalisht për ciklin menstrual janë të pakta dhe mendoj që duhet me pas ma shumë informata rreth kësajna. Aqë ma tepër, do më thonë, tek adoleshentët, të cilët, kur kemi informacione për ciklin menstrual, kemi informacione dhe si të mbrojmë dhe pej shazanive të pa dëshirushme. Dhe thonë që mundën me ndodhë, dhe thonë nga mos informacionet e mjaftushme.